Shqipon, folej trimash në përshekuj, simbol trimërie, e fortes shkëmbi, e përvuajtur gjithmon je kanë, jablanic të kanë pastan, tash e ke emrin Shqipon, trimat e liris kështu ta kanë lanë. Drita e diellit sikur po lëshonte rrezet më herët në këtë pjesë të Dushkajës. Në fillim të viteve të 90-ta, shqiponjat fluturonin mbi këtë qiell, qerdhet e të cilave i dinin gjysh e stërgjysh. Ishin lodhur, e sikur po u zihej fryma prej ngulfatjes që u bëhej edhe atyre në horizont. Në vatrën e këtyre shqiponjave, në fshatin Shqipon, u mblodh kuvend i burrave. Oda, si gjithher e traditës dhe e besës, vendosi që në pjesën e kësaj toke t'u thuhej stop serboslavëve. Të na kanë qenë të okupuar me qina vjetë, me shekuj. Tash bën hesap me të nisën 64 ngri këtu, peja saj kohë. Kjo familje ka qenë e vujtne. Edhe ky fshat i Shqiponjes të i majt njerëz, i zbëletin, varamcor, azembejt. Daj më kone caktu me për Serbis për më bo këto masakra. Në vitin 1993, Zenelajt në krye me Sadri Zenelin e shumë trimat të Shqiponjes u betuan për nismen e lirisë së shtypur të kombit. E Shqipon të Dugagjinit, lindën trima e bit fisit, frym e dekës në çdo skut, dhëm për dhëm, Zenelajt në luft. Sadriu, myrta e agimi, forc po merë trimi prej trimi, ndim ndritanin tjetrën anë, këmbesh serbit shkel kët anë, more se slam këm me shkel kët anë, për pa u shkri e vërat e tanë, more se s'lam armik në Shqipon me hy, për pa u shkri, edhe graf mi. Nga një familje e rënë në sy që në kohët e hershme, lindi edhe një shkëndi drite për Kosovën. Dritan Zeneli u lind me një pamje të urtë femirore, për ta shfrytzuar dikur urtësinë e mençurinë e tij si komandant lufte. Kur i kishte ai 6 vite, ishte i zhvillum, ishte i zgjut sepse shisha që veç kishte filluar me kap edhe lapsin e librin, e u interesoi ke kur i shik edhe këta shok këtu. Me përcaktimin e tina për në të ardhmen, atëherë u hapshin disa
konkurse për shkolla ushtarake. Më duk se veç është të rëntu për atë shkollë, sepse më thëjke që mirë është me shku në këtë shkollë, edhe në nevojitet kjo, sepse në tashmen kom qef me qenë me uniform në Kosovë me shërbye. Dritan Zeneli, jo rastësisht dëshiroj të shkollohej në aviacionin e Ish Armatës Jugoslave. Ai, me kohë e dinte se kjo shkollë një ditë do t'i shërbente për ta futur në jetë, atëherë kur do ketë nevojë kombi i tij i shtypur. Në bazë të atij konkursi edhe dha provimin në Sarajevo për teknik të aviacionit. Edhe kreu shkollën shumë me sukses të madh. Pas përfundimit të shkollimit në Rajlov të Sarajevës, e caktojnë që të shërbej në Golubovë të Podgoricës në aeroportin e aviacionit, si teknik i aviacionit. Edhe kështu që aty u njoftu me shumë shok. Bile ka qenë rasti më i ngushti si ka pas lidhje të mira me Ramadan Sadikun, atëherë pilot shqiptar. Me ditorin njoft në Malëzisi, gjithsesi në Podgoricë, ku kemi punu së bashku 2 vite, ai ishte në cilësinë e një eprori të aviacionit, gjithsesi një ekspert i aviacionit, ndërsa unë isha një pilot i aviacionit. Kështu që këto 2 profesione faktikisht neve na kanë bashku në aeroportin e Podgoricës. Unë shpeshherë kom fluturuar në aeroplanin të cilën e ka përgatitur ndritoni. Dhe ai me të vërtetë kur kisha fat të fluturoja në aeroplanin e tij, nisha një kënaqësi shumë të madhe, edhe e nisha një siguri shumë të madhe, sepse drejtori me të vërtetë ishte një ekspert i kësaj lamije. Më kujtohet shumë mirë, në atë kohë ishte në pushim këtu, edhe u ndëgju se do të organizohet tubimi të Verat të Lukës për pajtimin e gjaqës që u beheshin atë kohë, si që dihet në krye me Anton Cetën. Tha, bab, une të Verat të Lukës do më shkue. Shkum në atë tubimin që dikun ishin për 1,5 milioni njerëz. Qka ko mujtë me vrejt aty, në atë kohë, drejtoni shkoj me do shok, veç për ju shkon turmës ka dëqoni anë. Qka ka po atje aj, kur është orë, me të vërtet e kom po një pozitë shumë të keqa. Maltretime apo çka ka po? Ka po maltretime, ka ca fytje me... Bile si do mos profesor Zekriacanin e ka po në atë kohë, se qysh e maltretu e njeri vjetër e krejt. Nuk kam gabu që e kreva shkollimin ushtarak, por do të gaboj tash e tutje nëse e mbaj këtë uniform vesh. Ishin këto fjalët e Dritanit, me të parë skenat dhe sjelljet shtazarake të policisë serbe në këtë tubim. Fillun edhe atje, mi morën pyetje se ju i ka planifikoni me ikë prej me aeroplan. Ti teknik, ai pilot edhe do një më shku në Shqipni. Kur erë në vikend shkova mu taku me ta, edhe kur u takova, gjithmonë bisedojshim për çështje të Kosovës, që ishte në okupim, edhe atëherë ishte ka zhvillohet lufta në Kroaci edhe në Bosnë. Edhe e pyeta, thash, Dritan, si është situata? Tha, situata është shumë kritike. Thash, se lufta ka zhvillohet atje, tu ne, thash, ne po mendojmë me gishta mi zgjedh problemin, thash, tu në Kosovë, dhe më thonë, të ishin me demokraci. Keshi, tha, nuk ka zgjedhjet problemit, tha, me anëmikën, tha, me demokraci në Kosovë. Vetëm Gryka poshtë, tha, ka mi zgjedh problemit, tha, kundrej anëmikut.
Sa ndroi kohjen jeta Dritanit do të kur u largu për një ushtaraku? Më njëherë këtu filloj aktivitetin e vetë, filloj mu kyç me atër ka qenë Unioni Rinor, me shku në ato ku ishën ku majqën ato të bimet e tyne. Vendosi të studiante, ku më pastaj punësohet si mësimdhënës i matematikës në Doblibare dhe Dol të Gjakovës. Unë kom derin që pata rasti ta shoh Driton Xhenelin edhe të bisedoj me te, pikërisht me datën e 13/7/1995. Ditën e ejtë kur ardhë për herë parë në shkollën tonë për të konkuruar në lëndën e matematikës. Ishte i diplomuar dhe që me 1 shtator veç filloj si punëtor pranë kësaj shkolle, arsimtar në ciklin e lartë. Ishte një punëtor i zellshëm, njeri që komunikonte me gjithë, me nxënës, me kolegë dhe natyrisht edhe me udhëheqjen e shkollës. Kushtrim lirie në Dugaxhin. Koha dhe momenti për Dritanin kishte ardhur që ai të gjendej në balë të detyrës me përvojën e tij. Sadri, Myrt e Agim Xheneli, kushërinit e tij, veç kishin dhënë sinjalin e parë se po fillonin betejat me pushtuesin shekullor. Kujtohet shumë mirë momente kur ai ka fillu veç me fol, se si papërajt parë u që kënë kur shfaq, me njerë më tregoj thasa se ku ta disha, ku janë, ose ku kanë bazën, me njerë do të shkojsha me i bashkan gjitë. Edhe veç për ati momenti ka fillu me më përgadit. Edhe më kujtohet shumë mirë ku i thash Driton, ku po do me shku? A di fëmijët janë shumë të vegjël për momentin, tha po, unë bashkë për këta fëmijë po du me shku, që këta një ditë rritën të lirë, edhe të shkollohen të lirë. Edhe kështu ai veç vendosi me shku. Ishte diku data 20 prill, në vitit 1998. Unë vi prej Gjakove në fshat, kisha edhe djalin e vogël me vetin Florianin, edhe kur vim këtu, kishim disa punë me i krye, edhe ka kthehemi, ndalemi këtu të shtëpia e vllaut. Në atë moment vjen djali i Agjës, Gjevati, dhe falit me mu bisedojmë për rrethonat e atëhershme si ishin këtu, edhe me thot, a do më shku për Gjakov? Po, thot, a ka mundësi mi mor 1-2 njerëz ilegal? Edhe unë me të vërtet nuk disha se Dritani edhe djali i Agjës Nimoni kanë ardhur edhe nuk kishin tregu mua hiç fare. Në atë moment thash po si jo, po thash kush janë ata? Tha jo Dritani, tha edhe Nimoni. Kanë dalë ata, Dritani edhe prej shtëpiave këtu, në gjithë këtu kodës përpjet me ardhë të vetura, me thonë drejtën, ishte një befasi për mua, ishte edhe një kënaqësi për mua, edhe atë ditë pash uniformat, hera parë që pash uniformat e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, për mua, në kujtesën time, që do të mbetet e nuk do të shlyhet kur, uniforma e UÇK-s në trupin e Dritanit ka qenë një diçka e mahnitshme. Pa i ka qenë në qik djemëve të tonë me marë e gjutë. Thash bën e sapë. Fëmijën i vetë i kalon Gjakovë, i kalon punën edhe arë me drejtim me hinë luftë. Se ashtu ka pasaj drejtimin. Glogjan. Kushtrim lirie në Dugaxhin. Dritan Xheneli ka ardhur në
në funksion, se ai ka qenë në rrjedha, por në funksion në UÇK, në një kohë kur ka pas një vërshim prej të rive, me qenë UÇK, me u kthy në ushtar luftar, por kur UÇK-ja nuk ka pas aftësinë e duhur me i absorbu në mënyrën e duhur, edhe me informu që me qenë në funksion të asaj për çka kanë ardhur. Dhe ardha e tij ka pas një efekt me rëndësi, sepse ne na ka siguru që mujme i pranu gjitha të ri. Edhe veprimi i parë i tij, ta quaj ashtu luftarak, ka qenë me dhënë edukatën e parë vullnetarëve ushtar, që u bashkojshin në atë kohë në shtabin e Glloxhanit, por që cilët veprojshin ose luftimet i zhvillojshin gjitha trevat e Kosovës. Po 10 mas 24 marsit 1998, kur forcat serboslave u thyn keqas nga njësitë e ushtrisë shqiptare të Kosovës në Glloxhanin heroik, atëherë pa rreshtur nga të gjitha anët e Kosovës filluan të vinë regrutë të rinj për të kyqur në radhë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Mesin atyre shumë oficerëve dhe ushtarëve regrutëve të rinj ka ardhur edhe komandant Fatoni, ku fillimisht ne e njohim me emrin Fatoni, sepse për hir të asaj se familja e tij jeton në endin e Gjakov, ai erdhi me nofkën Fatoni. Shumë djem nga Gjakova kishin ardhur në atë kohë të bashkangjiteshin radhëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. E njihnin mirë dritanin. Tani më, para tyre shfaqet komandant Fatoni, i përgatitur mirë për luftën. Dritoni ka qenë inspirimi i parë, edhe ma tutje do të thotë këtë vjen një vullnetar në një ambient krejt tjetër, do të thotë sidomos ne prej shtetit që ishim, kishim ardhur në fshat në një ambient krejt tjetër. Do të thotë Dritoni ka qenë ajo pika e parë ku të ka afru edhe të ka bo për mi ndi veten shumë shlirë, që të ambientohesh me vendin, ta ka spjegu se si punohet me armë, se si duhet ruajtur, do të thotë duhet mi ndihmu shokët. Ato fillet e para, do të thotë ka qenë Dritoni pikërisht ai inspirimi i parë për të vazhduar lufta matutje. Unë e qysh në moshën 15 vjeçar, do më thonë, një marrë në Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës në fshatin Glloxhan, që ishte edhe qerë dhe UÇK-s. Edhe këtu ku e marrë, do më thonë, takimi i parë ishte me General Daud Haradinin, po edhe me komandant Driton Zenelin, të madhin Driton Zeneli. Edhe aty do më thonë si në ataku me komandant Driton Zenelin, si më ka pa do më thonë tash llogaritni sa qysh mundet më konë një 15 vjeçar që ta më një vogël, edhe fillem ka thonë, ha cipi rip, dhe me që a o krejmi cipi ripi, edhe tash e më ka me do më thonë tani shkurt cip, edhe tani ka vazhdu do më thonë më konë cip. Po ne maj krenari, me krenari e maj do më thonë kit njov këtë cip, për shkak që më kalon një komandant që me të vërtet u konë ma i respektun, ose një ndër ma të respektun në rrafshin e Dugaxhinit. Ishte gjithmonë i urtë, i qetë, i dashur për gjithë shokët. Pastaj njëjtin sistem e kishte edhe në luftë me bashkëluftarët ose ushtarët, ai ishte oficeri ynë ishte. Ishte i urtë gjithmonë, i sjellshëm. Ka ditë gjithmonë që na respektoi, na nderoi neve luftarëve që ishim më të ri se ai, sepse ai ishte edhe ushtarak me shkollë. Mundoi gjithmonë ato që i kishte për vetë na ndante edhe neve djemve. Na ushtarët e UÇK-s, domethënë, përveç që e konsiderishin vetën vetë shejt, komandantët e kina konsideru të në jetë super matë shejt. Edhe i kina respektu jashtëzakonisht tepër shumë. Mu më ka ndodhë një rast që besoj që si ka ndodhë edhe këtë gjithë kuj, do më thonë që nashta në raste shumë të vogla shihet morali ose nëra një njerit. Komandant Driton Zeneli më kujtohet në fshatin Zhebel Plak, jo në Glloxhan, në fshatin Zhebel Plak, kishim buk jo të mjaftueshëm për arsye që erdhën pikë Glloxhanit në Polje, se erdhëm në fshatin Zhebel Plak, edhe aty në fshatarët na prunë buk, po kishim si më thonë me daka një copë. Tash unë isha shumë i ri. Edhe pa afrohet Driton Zeneli, komandant Fatoni, për ma jep bukën e vet, e tha haje ti, edhe unë pilargona, po me respekt thash jo, faleminderit, u ngiva. Tha jo, haje ti, tha se ti ki nevojë mu rrit, tha se unë jam i rritën boll. Edhe qëta nuk e harroj kur, do me thonë. Do më thonë aty është pa dhe madhështia. Madhështia një njerit madh, do me thonë se thjesht në rastet veçanta shihet edhe një njeri i madh.
falë shkatësive të ti dhe mësimit të ti, shumë ushtarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës kanë marrë prej ti dhe ato shkatësi luftarake i kanë përdorë gjën në përfundimin e luftës ushtrisë shqiptare të Kosovës. Me qenë që është ka në shpreje me aftësit e veta të këtila, e ka marrë një rol të quajë të operatives në vetë shtabin e UÇK-s të zonës Dugaxhinit, sepse që epicender u operohke prej ku veprojke edhe drejtoni dhe këshishoj ka qenë në dieni të zhvillimeve, ta quaj ashtu, jo vetëm luftarake në vijat e frontit, por të aftësimit të UÇK-s në gjithë Kosovën, veçanërisht në Dugaxhin. Ky fshat ka dhonë kontribut shumë të madh Shqiponia. Qak bon e sop ka 3.000 vit, për 3 net u duke me i përcjell në Llagjan, në Rostovit, e me dalë Shqipni me morë arme me krah. Drejtoni është të ngu këtu si komandant i pikës, pikërisht prej komandantit zonës Sreti Ramosh Haradini, në periudhën kur ushtria shlirimtare ishte në fazën ma kritike prej se si ekzistojke. Edhe vetë emrimi i tij si komandant i kësaj pike ka bojë hënë të madhe të bashkëluftëtarët që ishim neve të gjithë ushtarët e tjerë. Ka qenë ndër kombinimet e mira të oficerit luftar. Dhe tëtë jetat e ka formësu që ai me qenë njëjtën kohë oficer, profesionist, me aftësi përgatitore, shtabore, por të njëjtën kohë edhe një oficer që ka mujt me operu në det për det në operacionet luftarake dhe luftarë. Drejtori si një ekspert ushtarak, është pa me dyshje se e ka pas të gjitha potencialet për me dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Edhe këtë e ka tregu edhe gjatë punës edhe gjatë kyçjes së tij të hershme, sepse drejtoni shumë herët është kyç në ushtrisë shlirimtare të Kosovës dhe e ka dhënë kontributin e vet maksimalisht aq sa ka mund. Drejtoni ka qenë i përgatitur profesionalisht edhe ka ardhur për një familje shumë patriotike që për neve ka qenë edhe një plus, edhe një besim më i madh në djalë, edhe gjatë punës se ka dëshmuar që me të vërtetë i takon një familje të mirë edhe ka qenë një oficer i Zotit në punë. Na erdhën forcat serbe nga këtu, fshati Nepole, hinë me tenka dhe u bon shumë këtu. Na nuk i dishim tash te drejtori atje çfarë situate ka. Tash a shkojmë te drejtori në vrap, tash të merrem vesh me to, tash ja t'ja nisin ata ja na. Kur kom pa aty prej fshatit Llagjan tenkat të ardh pa numërta. Edhe tha drejtori më drejtu tha, se sa drejt thash ka tre, thash po thash në hija nej, thash ka fusha e Nepoles, thash ka ndalë në bistrisë, thash në fshat tonin. Thash ka me bë, thash po di çka me bë. Tha, din thash ka dorë tha serbe. Vazhdimisht 2-3 javë ka pas luftime të vazhdueshme me forcat serbe në mënyrë sporadike, dhëm për dhëm, u janë zhvilluar me datën 7-8 shtator 1998 kur me nën komandën e komandantit drejton Zenelit 3 herë janë kthy forcat serbo-shqiptare duke mos arritur se të kalojnë lumin Bistrica, lumin e bardhë. Një blanic, unë Shqipon të sotit, krisi pushka e mitrolozi, 8 shtator, 98, luft e rept o kokandez, një granat e roku trimin, heshtjera, toka e qeli, gjam me lot dushkaj e adrini, por nuk qahet, o vlazën trimi. Me thonë vërtetën, ne në konë një familje si për atë dhesh këna këqyrë kur. Edhe kujtohet si sot. Thoj ke vetëm me pështu thminja pople, se për vetje sa kësh di unë e di që i kom thonë sa ere, do shmë urujt, po aj nuk ka këqyrë aty.
Qak për thëmë, i mra me herës, Mustafa Bozi, më ka thonë, o përshtet, o përshëndet, mërna gjysore pa vra, edhe se kom ditë që kam tha. 10 metra më andaj, na është vendi ku ka ra drejtoni, a ditë dikun ka ora 2 mas ditës, të i po që një arsenali madh e kishë mësy Shqiponin, ishja Blanicën, edhe të i po rrezikin që i kalon mu afru shumë ofër, atër ka jap urdhën për zjarë, kur i afru shumë ofër Hordhit Serbe, drejtoni u konë në pozicionin e parë, se këtu është dikun ja 2 kilometra istikomët që në po të rëndit në kështu, o që për herë të fundit, dhe mas i ka jap urdhën më tërhek, i ka i istikom për istikom në Sombjet dhe në ajoshtarë. Edhe një predhë fatkeshe ka shenë, e ka godit mas koke. Me rastin e zhvillimeve luftarake të ofenzivës shtatorit, njëra për ofenzivave më të vështira që është përballu ÇK-ja me të, drejtoni ka pas në komandim dhe në përgjithësi njërën nga vijat më të ashpra luftarake, edhe drejtimeve luftarake në cilën edhe ka ra, kur komandanti i njëshive, komandanti i operacionit luftarak bjen, vërteton me këtë rasht edhe them ashtu përcaktimin e tij të plot në atë mision cilin ka qenë. Vetrami ati i fundit të i dalë si komandant në pike kryesore të frontit, i fundit të i dalë pej nga bon hala me konë makrenar, çfarë ka qenë drejtari. Me rashin e ramjes drejtan Zhenelit, o hum një situatë e pariparueshme realisht. Nuk e mujt na me pas, me prodhu. Jo, ke mujt me bo krahashime, ka mujt me arë se cili me marë përgjësi, por nuk ka mujt me zëvendësu drejtarin. Amanetin e ti si bashkëshorte, sa me nënë se je duke e qunë vend? Po ne pëmëndohëm dhe në maksimum që të rrës të fmi, të edukoj ashtu qysh aj ka pas dëshirë, edhe qysh kanë qef shumë, për shumë nana që të kemë fmi të vetë, të shkojnë rrugës mirë, të mësojnë, edhe të jaqojnë amanetin e ti në vend, edhe gjithë dëshmorëve tjerë që sakrifiku një jetën, ma që trajtë që gjithë fëmijet e Kosovës dhe gjithë popullë Kosovës të jetë i lirë. Ishte moment pak sa i ronë, por na në atë kohë ishim mësu se për çdo ditë na bishin djemët e Kosovës në fushën e betejës. Edhe, me thënë drejtën, unë si prind këtë punë e kom ditë, edhe kom qenë shumë i përgatitën. Kom qëndru shumë i fort, edhe sepse isha këtu në mesin ku isha, kom pas jetën edhe të familjes të rrezikume. Por, mendoj se ka pas vlefë të madhe rami atina, ka pas për shka me ra, ka pas për shka të luftoj me gjithë shokët e vetë që kanë jenë me qinda sot në Kosovë. Edhe unë kisha me përësit gjeneratat e reja, që mos të harrojnë gjakin që kanë derë bashkë moshatarët e tyne, por të ecin rrugës të cilën sot e kemi veç pëthuja të trasume, të punojnë sa ma shumë, edhe të qëndrojnë këtu besnik kësaj Kosovë. Dritan Zeneli pushon i qetë në hijen e lisave të shqiponjes legjendare,
i rrethuan nga shumë trima, të cilët burrërisht luftuan për lirinë e Kosovës. Emri i fshatit Shqipon ishte e do mbetet sinonim i qëndresës dhe fitores. E sot, Dritanit po i këndohet e shkruhet historia, që ai, së bashku me shokët, e lanë prapa të ndritshme e të hyjnueshme për brezat që pasojnë.